Një temë krejtësisht tjetër, e përmendëm qysh në fillim të emisionit se do flasim për një takim të ndodhur me zëvendës kryeministrit në detyrë të Kosovës, Besnik Bislimit, dhe takimin pra që e pati me Peter Sørensen, të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Çka ndodhi në këtë takim, çfarë pritet të ndodhë më tej, gjitha këto do i diskutojmë sot në pjesën e parë së bashku me profesorin Afrim Kasolli. Zotri Kasolli, faleminderit shumë për kohën. Është kënaqësi të jem së bashku me ju. Patëm një takim djetë zëvendës kryeministrit në detyrë zotri Bislimit së bashku me Sørensen. Aja atje, me njëherë pas takimit u deklarua që ishte parapar planifikuar që të kishte edhe një takim tjetër tre palësh, me palën serbe, me çrast me arsyetimin se për shkak të vonesave nuk arriti të mbajë ky takim. Si e pat në përgjithësi? O tash, nëse shohim pak ma gjanë në kontekst, këtë dinamik ne kemi parë që kohën e fundit kanë qenë shumë insistues dhe shumë zëshëm përfasues të diplomacisë perëndimore, do thotë duke përfshirë vetë zonjën Kallas, shefen të emëruarit të saj Sørensen për dialogun, e të mos flasim përfasuesin e Këshillit të Evropës, lider të vendeve evropiane si Macron, që gjithë thuajse në një farë mënyrë ministri i punëve, sekretari jashtëm britanik, të gjithë thuajse në mënyrë një zëri kanë bërë thirrje që sa më shpejt Kosova dhe Serbia të kthehen në procesin e dialogut me qëllim të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve. Por është një paradoks këtu, për shkak se nëse shohim në detaje të gjithë ky korr diplomatik, paraprakisht ka bërë thirrje po ashtu që të krijohen në mënyrë sa më urgjente institucionet e dalura nga zgjedhjet e 9 shkurtit, si parakusht për rikthim në dialog dhe që dialogu filloj realisht para se të krijohen këto institucione me një qeveri diskutabile në aspektin legjitime legal, me një qeveri në detyrë që ka shumë diskutime, do thotë sa është legjitime, sa është legale tashmë funksioni i saj. Dhe tash kjo është krejtë paradoksi, do thotë që Bashkimi Evropian për të realizuar qëllimin e tij kryesor, do thotë për ta inskenuar sa më shpejt një dialog ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, nuk u treguaj durimshëm edhe për të pritur krijimin e institucioneve të reja, të cilin vetë kërkonte që paraprakisht të krijohen institucionet para dialogut, ndërkohë e braktisi këtë parim themelor, do thotë që ka implikime dhe të brendshme politike, juridike për Kosovën, një ftesë e këtillë dhe aranzhimi një takimi të këtillë me një qeveri siç thash diskutabile në aspektin legjitim edhe legal. Por kjo ishte një lloj, do thotë kjo është pika vërejtja ime kryesore që ky takim nuk është dashur të mbahet, dhe po ashtu është edhe një temë tjetër diskutabile që Kosova do thotë nuk e refuzoi këtë takim për arsye parimore, por se Serbia sipas spjegimeve të saj, gjoja nuk ka arritur që të jetë me kohë në tavolinën e bisedimit. A ishte për çështje teknike apo mendon lëvizje qëllimit politike? Tash Serbia pse nuk ka marrë pjesë, ajo është për mua irelevante, do thotë. Është motivet, arsyet e saj. Për mua është pak më shqetësuese, do thotë që mos harrojmë ky takim ndodh edhe pak ditë pas vizitës së presidentit të Serbisë në Moskë dhe shfaqjes së tij krah hapur me liderin rus Putinin, dhe ne siç e kemi diskutuar me Sadi edhe në këtë studio, i madh dhe i vogël, do thotë burokratë të Bashkimit Evropian janë shprehur kritik ndaj kësaj vizite dhe të cilët kanë deklaruar se do të ketë pasoja juridike, politike për Serbinë, kjo politikë duale edhe me Rusinë edhe me Bashkimin Evropian. Megjithatë nuk është se kanë bërë ndonjë presion të ashpër ndaj. Asnjë lloj presioni dhe vetë shefja e zyrës BE-s u mjaftua vetëm me një interpretim apo me një shpjegim privat të presidentit Vučić për këtë politikë duale. Unë më kujtohet vetë ka qenë një gazetar i mediumit tuaj kur e ka sfiduar zonjën Kallas se sa keni qenë konsekuente në raport me zotimet që i keni dhënë për këtë çështje, e tha pa e ka shpjeguar pozicionin e saj dhe unë kam luksin ta interpretoj se si e ka shpjeguar ai pozicionin e tij, duke marrë parasysh edhe shkrimet e kohëpaskoshme në mediat ndërkombëtare të cilët kanë qarkulluar, ka qenë një i njohur në Washington Post pse ka dështuar politika duale, pse ka dështuar politika pajtuese, sidomos në atë kohë thuaj Bidenit, por me theks veçantë vetë perëndimit lidhur me politikën duale të Serbisë, nga se thonte që diplomatët perëndimor janë mjaftuar me sigurimin privat të presidentit Vučić se ky ka interes ta integrojë vendin e tij në Bashkimin Evropian, por që këtë nuk mund ta bëjnë në mënyrë të hapur për shkak të sentimenteve pro-ruse e tjera që ekzistojnë brenda shoqërisë serbe. Dhe jam i bindur që i njëjti interpretim, do thotë
duke u bazu në këto shkrime relevante ndërkombëtare, njëjtë interpretim ka ekzistuar edhe tek Zonja Kallas dhe ajo është mjaftuar atëherë me këtë interpretim pa prodhuar asnjë pasojë tjetër. Tjetra që ka qenë shumë e rëndësishme, pse nuk është dashur ky takim, do të thotë sepse Kosova shkoi në takim. Tjetër është Serbia për arsye kohore që u tha që nuk shkoi, do të thotë që Bislimi e pranoi justifikimin për arsye kohore. Tjetra që është edhe më e rëndësishme pse Kosova është dashur të ketë mbretja apo të kërkojë një shpjegim paraprak, paktën ndoshta edhe kalmar ata mirë, po ne nuk i kemi parë në publik, ka qenë vetë shefja për politikë të jashtme e cila ka deklaruar që fillimisht jemi duke i analizuar gabimet që kanë ndodhur deri më tani në procesin e dialogut ndërmjet dy vendeve dhe të cilat kanë çuar në stagnimin e tij para se të tentohet të rifillohet një proces edhe rond i ri i diskutimeve. Dhe unë mes e kam pa dhe ju besoj edhe mediat përgjithësi, ne publiku, do thotë është në terr informativ sa i përket kësaj teme, nuk ka asnjë detaj as diçka që Bashkimi Evropian ka bërë një vlerësim të këtij procesi dhe të paktën e ka dhënë një gjykim se cilët janë arsyet kryesore të këtij stagnimi, cila është pala kryesore që është më fajtore për këtë problem dhe marr parasysh parametrat aktual, krijohet përshtypja që Kosova vazhdon ende të mbetet palë më fajtore se sa Serbia, për shkak se Kosova ende nuk po i suspendohen plotësisht masa sanksionuese, jo në mënyrë graduale, jo graduale, ti shohim sjelljet e saj në veri, të mos i shohim, do thotë jenë në vëzhgim shumë më të madh se Serbisë, ndërkohë në anën tjetër shteti fshtin vazhdon të jetë pa asnjë pasojë të këtij ndërkombëtare dhe politike edhe përkundër agresionit mbi integritetin territorial të Kosovës të dokumentuar edhe nga prokuroria e Kosovës dhe që thuhet se edhe shërbimet e uja informative i kanë këto dhëna por që nuk po i bëjnë publike. Këtë drejtim do thotë para se të bëhet publik një gjykim dhe një vlerësim profesional i zyrës për politikë të jashtme të BE-s mbi gabimet që kanë ndodhur në këtë proces dhe cila palë është më fajtore sa i përket stagnimit të tij dhe Kosova të shkojë papritmas në dialog pa një vlerësim të këtij objektiv e pranon, do thotë e pranon vlerësimin se ende vazhdon të mbetet më tepër fajtore në stagnimin e procesit dialogut. Ajo që ishte për ta përmbyllur këtë pjesë, ajo që ishte më pak për mua më e papranueshme, se u sfidu kryenegociatori Bislimi mbi mungesën e legalitetit e të legitimitetit, tha po megjithatë jam i vetëdijshëm për situatën në Prishtinë, por nuk mund të humben shanse të tilla, pa e bërë ditur se për çfarë shanse është fjala, çka ishte ajo kauzë madhore pse nuk është dashur të parashtrohen paktën këto kushte publikisht para fillimit të dialogut, ndërkohë i njëjti është shprehur me një indiferencë të jashtëzakonshme, të çuditshme, kur është pyetur se Kosova me mos konstituimin e organeve rrezikon të humbë shtetin financiare të Bashkimit Evropian mbi planin e rritjes ekonomike. Pra kjo gatishmëri e Kosovës për të shkuar për qenë dëgjueshme në ftesën për dialog, duke marrë parasysh pikpyetjet e sipërcekur dhe në anën tjetër luksi që po ja japin vetes për të mos e përshpejtuar krijimin e institucioneve të reja me qëllim që të përfitohen, të nënshkruhet, të ratifikohet marrëveshja me BE në kuvendin e Kosovës, që të hapet rruga e përfitimit të fondeve financiare për ekonominë e Kosovës, është paradoksale dhe sjellje jo fort korrekte në aspektin politik e shtetëror. Po, megjithatë pse erdhi kjo ftesë e Sorensen pikërisht në këtë kohë? Kur edhe ky ka qenë në fakt takimi i parë i tij që prej marrjes së mandatit. Jo, ajo është takuar me të dy, ka pasur disa vizita, 2-3, nuk më kujtohet me sa, i ka pas edhe me Petkovicin, edhe me të emëruarin serb për dialogun. Po, por në këtë format. Edhe me Bislimin ka pasur, me sa diun ka pasur, nuk jam tash i sigurt, mos më ndoket ka pasur edhe me kryeministrin e detyrë Albin Kurti gjatë vitit. Ka pasur kanë qenë të dy, ky me sa diun dy herë janë zhvilluar para përgatitje për fillimin e këtij për mbajtjen e takimeve të këtilla, por prapë them ftesa, do thotë arsyetimi kryesor, kërkesa kryesore e Bashkimit Evropian ka qenë që paraprakisht të krijohen sa më shpejt dhe në mënyrë urgjente institucionet e reja që të krijohet baza legale dhe legjitime e qeverisë përfaqësuese edhe për procesin e dialogut. Dhe tash sakrifikimi i kësaj kërkese vetëm për hir të dialogut, po ashtu është në mënyrë të tërthort në farë mënyre e bën edhe Brukselin përgjegjës se është në gjendje të toleroj
situata paradoksale në aspektin demokratik në Kosovë, kur është puna vetëm te dialogu. Dhe tjetra që është më kryesorja, tash ftesa për dialog, do thotë presioni për të rikthyer në dialog sipas diplomatëve ndërkombëtar është bërë me pretendimin se po përshkallëzohet situata e sigurisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe marr parasysh edhe vendet e tjera, do thotë edhe në Maqedoninë që situata po ashtu është fragile, në Bosnjë veç mos tym tash ta analizojmë situatën dhe se edhe raportet Kosovë-Serbi dhe njëra prej mjeteve që ndikon që të paktën të stopohet ky përshkallëzim i situatës, kjo spirale e mundshme e tensioneve, atëherë është edhe dialogu Kosovë-Serbi. Dhe kjo është arsyeja pse palët urgjentisht duhet të rikthehen në dialog për të penguar rreziqet e tilla. Mirë, po prapë tham, nuk di sa i kontribon këtij qëllimi madhor. Do thotë, kjo mënyrë e dialogut një kohë kur ne ende nuk kemi vlerësim real objektiv dhe zbatim të premtimeve që japin vetë përfaqësuesit e BE-s se duhet të shiqohen fillimisht dhe paraprakisht gabimet që kanë ndodhur në proces në mënyrë që ta adresohet si duhet përgjegjësia e të dy palëve. Dhe shkurja në dialog, duke i neglizhuar këto tema kryesore, krijon përshtypje që Kosova vazhdon ta ketë barrën e fajësisë sa i përket dialogut, siç thash në fillim të emisionit, me vetë faktin që neve me shumë hezitime, me shumë dilema, me shumë vështirësi, ende nuk është e qartë, ka filluar realisht heqja e masave sanksionuese, ndërkohë që Serbia nuk po i vuan pasoja të tilla. Ndërkohë, a mendoni se kjo ftesë e Sorensen po sinjalizon një rol më të drejt për drejt të tij në dialog përtej asaj që ka bërë deri tani Lajçak? Detyra e këtij kryesore është Lajçaku, pavarësisht se edhe vlerësimet për Lajçakun në Kosovë kanë qenë kontradiktore, mos harrojmë, në ndikimin e Lajçakut janë arritur dy marrëveshje themelore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë sa i përket normalizimit të marrëdhënieve sipas planit franko-gjerman. Dhe kritika tash kryesore që është bërë, do thotë edhe nga qeveria e kaluar tashmë në detyrë është ka një qëndrim paradoksal në raport me Lajçakun sepse i vlerëson ato marrëveshje, tash cili është vlerësimi im për ato marrëveshje është tjetër temë, i vlerëson ato marrëveshje, i konsideron si arritje, mirë pos që sipas tyre është bërë një anshëm kur vjen punat e zbatimi i detyrimeve që dalin nga ato marrëveshje. Dhe nëse ato marrëveshje janë të mira, që janë të dizajnuara në masë të madhe nga kontributi i Lajçakut, në mënyrë implicite pranohet roli i tij pozitiv. Ndërkohë për mua, do të pjesa më e madhe e dialogut ndërmjet dy vendeve kogja është finalizuar, sepse nuk është qëllimi i njohjes siç interpretohet, qëllimi i njohjes ndërmjet dy vendeve ky dialog, sepse ditën që është arrit marrëveshja e bazë Brukselit dhe aneksi i zbatimit të orit, përfaqësuesi i BE-s Petar Stano ka deklaruar që ky dialog bëhet me qëllim të normalizimit të marrëdhënieve të dy vendeve, nuk e ka në epicentër të tij njohjen dhe ai është interpretimi zyrtar, jo si interpretojmë ne këtë, domethënë qëndrimi zyrtar i Bashkimit Evropian është që nuk është njohja vetëm normalizimi, marrëveshjet për normalizim janë arritur dhe tashmë mbetet vetëm detyrimi i zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Kështu që funksioni primar i Sorensenit në këtë drejtim nuk do të jetë më ndonjë riaranzhim i dialogut, nuk do të jetë ndonjë ridefinim komplet i termave të marrëveshjeve e tjera. Ajo që është arritur me Lajçakun, ajo është në tavolinë. Është thjesht kontinuiteti asaj që ka bërë Lajçaku, vetëm se drejt finalizimit, drejt zbatimit, sepse tash puna ka mbetur, sfida kryesore që ka mbetur që po i gjeneron këto mos kuptime, ka të bëjë me mos zbatimin e tyre, të cilat duhet të jetë pala që e para duhet ta hedh hapin fillestar në drejtim të zbatimit të këtyre marrëveshjeve. Aktualisht, edhe sipas raportit të progresit të vitit të kaluar, që është raporti përpiluar prej Komisionit Evropian dhe nuk mund të ketë kontradikta të këtilla ndërmjet zyrës për politikë të jashtme të BE-s dhe Komisionit Evropian, sepse sa i përket këtij dimensioni ato veprojnë në një qendrim kogja harmonik e unik. Aktualisht mbi Kosovën bie barra e fillimit konkret të adresimit të draft statutit të Bashkisë së Komunave Serbe, qoftë një fillimisht në gjykatë kushtetuese dhe më pastaj të zbatimit të tij. A prisni që pikërisht me Sorensenin të fillojnë të ndodhin këto? Po tash se thjesht marrëveshjen letër. Dëgjoj, edhe BE-ja duhet tash kjo mvaret prej shumë dinamikave tjera do të mvaret. Pra po tham sepse ne jemi peng i dinamikave të tjera ndërkombëtare, zhvillimeve të luftës në Ukrainë, zhvillimeve në Kosovë, nuk dihet kur do të krijohen institucione sepse nuk do të mund të ketë asnjë qeveri do thotë që nuk ka mandat plot kushtetuese legjitim që ndërmarr masa
konkrete në këtë drejtim. Po ashtu do të varet edhe prej zhvillimeve në mos të madhe edhe në Serbi, sepse në edhe atje po i shohim që ka tensione, për shembull, që po i duhet presidentit Vučić të menaxhojë pak nasit politike, sociale për shkak të aferave të brendshme. Dhe situata ndërkombëtare kogja është e pafavorshme që BE-ja nuk besoj që do të ketë aq kapacitet dhe aq fuqi që të jetë një faktor më imperativ që do t'i detyrojë të dy palët që të fillojnë në zbatimin sa më shpejt të këtyre detyrimeve që kanë marrë. Në këtë fazë pres kësi vajtje ardhje diplomatike, me gjithë paradokset e shqetësimit që krijohen në këtë proces, dhe ajo që është më e rënda që thash prapë ky do thotë fillimi i këtij dialogu pa ndonjë qortim. Nuk mjafton vetëm kritika verbale, por pa ndonjë mos konkrete nga Bashkimi Evropian, nga ajo që vetë ata e kualifikuan si veprim i dëmshëm në politikën e jashtme të Serbisë për shkak të raportit me Rusinë, e cënon edhe parimin bazë të dialogut, sepse e tha zonja Kallas edhe në Beograd, normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën, ju tha autoriteteve serbe në Beograd, është edhe në interes të agjendës euroatlantike, integruese. Dhe në këtë drejtim do thotë ky dialog është cënu, do thotë pikërisht me këto veprime që kemi parë kohën e fundit dhe mungesën e masave intervenuese konkrete në drejtim të disiplinimit më të madh të Serbisë. Shto faktin që e kam përmendur edhe këtu në emisionin tuaj, shtetet veçanta për shkak të presioneve ekonomike që kanë e për shkak të sfidave që kanë, do thotë për arsye të konkurrencës gjithnjë më të madhe globale që po krijohet, janë treguar si shtetet e veçanta, fuqitë kryesore evropiane, tolerante në raport me këtë sjellje duale. Kemi pasur rastin e liderit kryetarit të Francës, i cili bën thirrje që të rikthehen palët në dialog, por kur është sfiduar pikërisht për këtë çështje ka thënë ajo është politikë sovrane e Serbisë dhe unë nuk mund të them asgjë diçka më tepër. Dhe në atë moment kur presidenti Vučić merr mirë kuptim, ka tolerancë nga sikur presidenti i Francës, ai as që e çon kokën për deklaratat edhe për politikat e Sorensenit e të zonjës Kaja Kallas. Në anën tjetër po ashtu kemi parë situatën që ka mbetur peng sa i përket marrëveshjes ekonomike ndërmjet Gjermanisë dhe Serbisë për shkak të shfrytëzimit të pasurive nëntoksore të atij vendi për litiumin, dhe këto presione unë jam i bindur që dy vendet kryesore për shkak të këtyre shtytjeve që i kanë, për shkak të këtyre presioneve, dy vendet kryesore të BE-s që janë përgjese, mos harrojmë, sepse dy marrëveshjet që janë arritur janë rezultat i planit franko-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve. Dhe tash dy aktorë kryesorë të Bashkimit Evropian që janë të fokusuara në tema krejtësisht tjera, të cilat të sipërcekura, derisa ato nuk janë motori kryesor për t'i detyruar, do thotë, vendet që t'i zbatojnë këto detyrime që i kanë marrë. Kam pak shpresa që vetë zyra për politikë të jashtme e Bashkimit Evropian mund ta ketë këtë fuqi, këtë kompetencë në drejtim të realizimit të këtij qëllimi. Po, meq i përmendëm që nuk ka pasur reagime dhe ndoshta presion të ashpër ndaj Serbisë pas vizitës së Vučićit në Rusi, gjithsesi a ka gjasa që BE-ja të shtoj presionin mbi Kosovën që të bëjë lëshime të njashme pastaj, siç ka bërë edhe në të Po presioni veç është duke vazhduar më shumë mbi Kosovën. Dhe mbas parametrave aktuale unë thash, vetë fakti që mosa sankcionuese u tha se do të suspendohen në mënyrë graduale, është një lloj mosbesimi më i madh që ekziston në raport me ty, se vetë fakti që ti në mënyrë vetë si palje në mënyrë të vazhdueshme i mbikëqyrur më tepër, është reflektimi i mosbesimit më të madh ndaj palës kosovare. Kjo është njëri prej argumenteve kryesore. Në anën tjetër po ashtu presioni aktual bie konkretisht mbi Kosovën që e para ta filloj procedurën e zbatimit të marrëveshjeve dakorduara me tekst të veçantë të asaj të Bashkisë së Komunave. Dhe tash deri më tani do të qeveria e Kosovës është arsyetuar se jo, kjo është kërkesë e Serbisë dhe Bashkimi Evropian i ka akuzuar Lajçakun edhe Borrellin se kjo është një kërkesë e Serbisë dhe në këtë mënyrë ata janë bërë palën janshme duke që kërkesat e Serbisë duke i shndruar në vetë Bislimi ka pas akuzat të këtilla, zëvendës kryeministri, se janë bërë palën janshme që kërkesat e Serbisë i kanë shndruar në kërkesë të lesuesit të dialogut që është e papranueshme. Por tashmë nuk është puna vetëm tek zyra për politikë të jashtme, pra them sepse është edhe Bashkimi Evropian, edhe Komisioni Evropian, gjithë mekanizmat që e formsojnë këtë entitet
i kanë renditur këtë listë të detyrimeve se cila palë duhet e para ta filloj procesin e zbatimit të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Dhe në këtë drejtim topi bie mbi palën kosovare dhe nuk janë të rastishme pse Kosova nuk u antarësu në Këshillin e Evropës. Unë e kam përmendur edhe disa herë. Kosova jo për shkak të lobimit të Serbisë. Okej, Serbia e ka shkel njërin prej detyrimeve të marrëveshjes që dy palët nuk duhet ta pengojnë antarësimin e tjetrës në organizata të ndërkombëtare. E kanë thënë edhe përfaqësues të Kuintit, Kosova nuk është antarësuar në Këshillin e Evropës vetëm ekskluzivisht për shkak të mosadresimit të Bashkisë së Komunave. Kërkesa për aplikim për antarësim në Bashkimin Evropian ka mbetur në sirtarët e këtij institucioni. Askush nuk e ka shërtuar. Pra janë disa tema që rëndojnë mbi Kosovën që nuk po gjejnë zgjidhje sa i përket politikës së integrimeve euroatlantike pikërisht për shkak të këtij obligimi. Do të Kosova tash në këtë drejtim për shkak se ka humbur besimi për arsye tash të ndryshme tek përfaqësuesit perëndimor në raport me sjelljet e Prishtinës, nuk po e bëjnë një lëshim që paraprakisht antarësimin në Këshillin e Evropës, më pastaj Kosova ta justifikoj para opinionit publik më lehtë se ne e arritëm një përfitim ndërkombëtar të arsyetojmë para opinionit më lehtë këtë gogol politik që e kanë krijuar sa i përket, por jo tashmë kërkesa është e qartë, humb edhe këtë vit antarësimin në Këshillin e Evropës, që është një humbje e madhe në procesin e shtetë të konsolidimit ndërkombëtar të Kosovës. Kushdo që nuk i kushton rëndësi kësaj teme ka shumë gabim, sepse sot qytetarët e Kosovës do thotë me këtë antarësim do të fitonin një siguri të jashtëzakonshme juridike, edhe si individ, kur në raste të ndryshme institucionet e brendshme juridike mund të bëjnë shkelje ndaj të drejtave të tyre juridike dhe ne sot nuk kemi asnjë instancë ndërkombëtare ku mund t'i adresojmë shkeljet që mund të na bëhen sa i përket institucioneve të brendshme juridike. Antarësimi i Këshillit të Evropës e zgjidh këtë dilemë sepse si arbitër përfundimtar atëherë është Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit e tjera. Kështu që në këtë drejtim Kosova prapë tham ka mbetur në një rrugë qorë sa i përket agjendës integruese dhe kurse në anën tjetër marrëveshjet ekonomike të Serbisë me vendet e BE-s po vazhdojnë. Nëse jo ato sa i përket integruese në aspekte dhe tha dhe ish në fundit e pa thonë edhe ish i dërguari i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazini tha tashmë investitorët kryesorë gjerman janë duke orientuar në Serbi dhe jo në Kosovë. Kështu që këto janë disa prej gabimeve që na kanë vendosur në këtë pozicion të kogja të palakmueshëm sa i përket këtij procesi. Zotëri Kasolli, kur po flasim për këtë mirëkuptimin kushtimisht të BE-s ndaj Serbisë, pse mendon se në përgjithësi, meqense se u diskutua, BE është treguar tolerante ndaj Serbisë në disa situata? E përmendëm rastin e vizitës në Rusi, ku nuk u pasuan me sanksione, në raste të tjera, pse tërë ky tolerim, të themi kështu kushtimisht, karshi Serbisë e në anën tjetër e njëjta gjë supozohet se nuk po ndodh me Kosovën. Po tash unë prapë tham duke u referuar atyne sepse unë informata kështu dorës por nuk mund të kem për këto procese. Gjithmonë burimet e mia janë një pjesë e rëndësishme, do thotë mediave ndërkombëtare që i analizojnë këto trende, është shpresa e tyre se në këtë mënyrë do të arrijnë ta shkputin me këtë tolerancë do të arrijnë ta shkputin më lehtë Serbinë sa i përket ndikimit rus që ka në Serbi dhe jo të shkohet me një shok terapi kështu, por që gradualisht mos do t'ja dalin që gradualisht e hap pas hapi ta shkputin njëre për gjithmonë do thot prej ndikimit rus në mënyrë që më pastaj edhe rajoni të futin në një fazë tjetër të stabilizimit. Unë i kam mbretit e mia dhe jam skeptik sepse nuk është që ka ndodhur ky. Dëgjoj, nuk është që ka ndodhur, po sipas meje jo, sepse nuk është që ka ndodhur ky proces, nuk është që ne sot jemi më stabil në rajonin perëndimor prej se ka filluar procesi i negociatave, nuk po foli për më herët prej se ka filluar procesi i negociatave, nuk është që jemi më stabil sa i përket situata në Bosnjë është më e përkeqësuar, ne kemi parë do thotë tendencat separatiste gjithnjë më të hapura edhe veprimet e liderit serb Milorad Dodik që është pa imagjinueshme që ato mund të bëhen pa mbështetjen e drejtë për drejtë që i jepet nga Serbia. Edhe në anën tjetër edhe situata në Mal të zi, jo vetëm në Kosovë, po edhe situata në Mal të zi, kogja është përkesuar në këtë drejtim. Pra, Serbia vazhdon të mbetet peng, do thotë vazhdon të mos heq dorë nga projekti i botës serbe. Dhe kemi parë veprime konkrete në drejtim të jetësimit, jo në mënyrë të hapur, jo në mënyrë brutale, por nuk është asgjë tjetër kjo që ndodh në Republika Srpska, kjo që ndodh
në Maltëzi, do thotë tjetër ka qenë qeveria e Gjukanoviçit, tjetër sot është pushteti në Maltëzi, po ashtu edhe në Maqedoninë të Veriut, këshirni që është situata gjithnjë më tepër, do thotë Maqedonia e Veriut po futet gradualisht në ndikimin e hegemonisë të paktën politike të jashtme të Serbisë, dhe e cila ka të lashe sa i përket agjendës poshtë integruese me Bashkimin Evropian. Dhe kjo blokadë, kjo situatë janë në interes të Serbisë, që në fundit janë edhe në interes të Rusisë, sepse interesi primar i Rusisë është që ta mbajë të bllokuar rajonin, mos i lejojë që të kenë sukses proceset e evropianizimit, e të demokratizimit, e të integrimit të rajonit, dhe që dihet që bazën kryesore, të asetin kryesor që e ka në rajon në këtë drejtim është Serbia, ajo e cila e përdor, dhe nëse e sheh edhe përbërjen e qeverisë serbe të kaluar, se tash qeveria e re nuk ka marrit ende nëse e sheh edhe, do thotë edhe presidenti Vučić, do thotë e kemi parë kabinetin që e ka formuar ka qenë një lloj mesazhi i qartë që nuk heq dorë nga lidhjet me Rusinë, për shkak se njëri prej njerëzve kryesor që ka pas pozitë aty ka qenë edhe Vulini, që është i dokumentuar, është eksponenti kryesor i projektit nacional hegemonik të botës serbe, dhe që po ashtu është e qartë për shkak të lidhjeve gjithnjë më të shpeshta që i ka me Rusinë. Kështu që në këtë drejtim do thotë tash ka ndodhur procesin e dialogut, po ashtu Serbia tash domet që na janë shkaktuar neve, një e para do të kemi mbet peng sa i përket kësaj agjente, dhe e dyta kudo që ka pasur mundësi Serbia, sidomos në vendet e treta, duke e përfshi trashëgiminë e saj politike që prej luftës të ato vendet e pa inkuadrume që kanë qenë, e që është shfaqës si trashëgimtare ish Jugosllavisë, dhe se dihet si ka qenë roli i Jugosllavisë si një model ideologjik i botës së pa inkuadrume, kudo që mundet ajo do thotë lobon, do thotë që duke e prezantuar problemin e Kosovës si të pakryer, si të papërfunduar në aspektin ndërkombëtar, për çka dhe që po mbahen negociatat në Bruksel, lobim kë dhe intervenim kë që neve na mban të bllokuar, e mban të papërfunduar sa i përket dimensionit të shtetësisë tonë në aspektin ndërkombëtar. Po, ndërkohë bazuar në përvojën tuaj, por edhe në bazë të gjithë asaj se çfarë është parë deri më tani, cilat mendon se do të jenë tematikat që Serbia do t'i shtyjë përpara në këto takime? Po ajo është gati Kosova që ti kundërvihet me një pozicion të qartë? Dëgjoj, ajo e ka bërë qartë, Kosova po lohat ndërmjet dy qasjeve, nëse më lejote, ajo ka bërë qartë se kërkesa e saj e parë është dërgimi i themelimi i bashkësisë së komunave. Asociacionit bashkësisë së komunave. Kërkesa e saj, sepse mirë po fatkeqësisht tash na duhet ta themi hapur, një kërkesë e tillë është edhe e Bashkimit Evropian. Dhe arsyeja pse Kosova e përmenda në fillim është peng se sot nuk është në Këshill të Evropës, gjithë e dim s'kemi nevojë ta shpikim ujë të nxehtë këtu, është pikërisht për shkak të kësaj arsye. Kosova nuk i kaloi dy faza themelore në asamblej parlamentare tjera, por kur er punën në Këshill të ministror, nuk arritet të kaloj këtë procedurë për këtë shkak. Në këtë drejtim ajo tash po insiston që kjo është tema primare që duhet. Se Kosova, tash sa i përket Kosova për shkak të trashëgimisë politike, luftës politike që ka ekzistuar, rivaliteteve që janë kriju në këtë lidhur me këtë temë, me këtë gogol politik që është kriju, ka sfidë fillimin e zbatimit të implementimit të saj. Duhet një lloj konsensusi i ri brendshëm politik në mënyrë që Kosova ta gjejë rrugën që dal prej kësaj vështirësie në të cilën si mund ta shmangë edhe më tej Kosova këtë. Është diçka që duhet. Jo, në këtë situatë është vështirë të shmangët, këtu vetëm ndonjë mrekulli politike nëse ndodh eventualisht nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë paralele e marrin një proces të ri të dialogut të normalizimit ndërmjet sipas modelit disi si ishte ai i Washingtonit të vitit 2020 marrëveshjes, por që po shihet tashmë ata nuk janë kogja të interesuar, jo që nuk janë interesuar të mos dominojë stabiliteti, por kanë sfida shumë më të mëdha ndërkombëtare dhe që në rajonin e Ballkanit perëndimor nuk e kanë atë rolin hiperaktiv të siç e kanë pasur kohë më parë, sidomos edhe në zhvillimet e Kosovës kemi parë janë totalisht të heshtur, të paktën nëse diplomatë vendeve evropiane kanë bërë thirrje që të krijojnë institucione të reja, kemi parë që përfaqësues të ambasadës amerikane janë totalisht të heshtur edhe indiferent edhe ndaj këtij stagnimi, këtij bllokimi shtetëror që është krijuar në Kosovë. Këtë drejtim, në bazë të parametrave aktual, unë shoh se të pamundur të vështirë shtekdaljen prej kësaj situate për shkak të
këtyre kushteve të cilat i përmenda. Kështu që tash se është detyrimi i partive politike, është detyrimi i institucioneve që të ulen edhe ta mendojnë strategjikisht se çka duhet bëjnë me këtë barë. Përndryshe, ne do të vazhdojmë të jemi peng, edhe as vitin arshëm, as edhe unë jam i bindur, sepse është parakusht për avancim proceseve tjera plotësimi i këtyre detyrimeve të brendshme. Kështu që ka pak shpresa që Kosova do të mund ta anashkalonte këtë temë për të hap një kapitull të ri sa i përket agendës euro-integruese pa i plotësuar këtë detyrime. Tash këto janë dy çështje kanë dominuar në Kosovë. Kjo e kryeministrit në detyrë Albin Kurti, i cili thoshte se zbatimi dyanshëm i të dy palëve të këtij procesi, ndërkohë edhe kemi pasur një çështje por që u bë publike, por më pastaj ju kushtu pak vëmendje, por nuk është që u shndrua në qendrim strategjik i presidentës Osmani, e përmendin ndërkohë edhe lideri i Aleancës për Armërinë e Kosovës, me sa kam dëgjuar Ramush Haradinaj, e pa të specifikuar që në fundit atëherë Kosova të filloj të negocioj veçmas me shtetet perëndimore, sipas modelit që ka ndodhur me marrëveshjen e Ahtisarit, kur Kosova ka negociuar me ato vende, i ka zbatuar detyrimet që kanë dalur nga paketa e Ahtisarit dhe në këmbim të këtij zbatimi e ka fituar pavarësinë e Kosovës. Dhe atëherë e ka fituar pavarësinë edhe në rastin konkret që Kosova atëherë në mënyrë të njëanshme t'i zbatoj këto detyrime që i ka marrë për dalë prej kësaj situate në cilën ndodhet, por në këmbim të një sigurie të madhe ndërkombëtare antarësim NATO apo zhbllokim tjetër të agendës për antarësim në Bashkimin Evropian. Pra, kjo ka qenë domethënë edhe një çështje tjetër që është përmend, mirë po që u pa që nuk ka pas konsensus politik ndërmjet subjekteve kryesore politike për të përcaktuar edhe për këtë opsion alternativ dhe rezervë në mënyrë që të kërkohet një rrugdalje prej situatës në cilën gjendemi. Po, ka qenë pikërisht marrëveshja për asociacionin e komunave me shumicë serbe, e cila thuhet se po bëhet disi pengesë edhe për partitë politike që të dalin në pushtet. Kjo është, unë jam i bindur, do thotë, kështu sepse fakte konkrete tash nuk mund ta dokumentoj, por jam i bindur që frika latente e tyre, arsyeja kryesore latente pse ka një hezitim të madh. Sepse ne po e shohim bashkësisë ndërkombëtare në Brukselit nuk po i pritet as më kriju institucionet për me rikthy palët në dialog. Dhe tash mund ta marrim me mend kur nëse krijohet një qeveri në detyrë, do thotë që kjo do të jetë tema kryesore. Jam i bindur që mbase njëra prej pengesave kryesore, do thotë që po ndikon mos të madhe që të kenë kalkulime, të kenë frikë, të kenë ankth, që t'i futen këtij procesi, do thotë ka të bëjë edhe pikërisht me këtë detyrim të cilën të gjitha janë të vetëdijshme që e kanë në tavolinë, sepse është e qartë nuk ka asnjë qeveri në Kosovë në rrethanat aktuale që mund ta zhbllokoj. Të gjitha e kanë në agjendën e tyre, në programet e tyre e kanë projektin e integrimit evropian. Pra ato janë të vetëdijshme që asnjëra prej tyre, asnjë qeveri, cila do të krijohet, nuk mund ta zhbllokoj këtë projekt dhe këtë premtim madhor të tyre pa filluar plotësimin e këtyre detyrimeve. Sepse praktika ka dëshmuar që kjo nuk mund të bëhet e nuk mund të tejkalohet pa. Dhe tash ballafaqimi me këtë situatë në funksion të kësaj unë edhe propozimin e lidhjes demokratike të Kosovës, do të thënë nuk e ka thonë në mënyrë të hapur, ka përmend arsye tjera, por jam i bindur që edhe propozimi i lidhjes demokratike të Kosovës për krijem të një qeverie gjithëpërfshirë se ka qenë mas madhe i motivuar nga ky shqetësim edhe nga ky detyrim. Në fund të fundit ne nuk është që asnjëra nuk mund të ikim këtij në fushat elektorale, kemi mundur ta shmangim e ta marginalizojmë nga diskutimet me qytetarët, por nga tavolina nuk mund ta shmangim. Ne jam i bindur që ftesa e saj për një qeveri të tillë gjithëpërfshirëse, për një afat të caktuar ndërmjet gjitha subjekteve politike është kogja e kurzuar prej nevojës për të ballafaquar bashkarisht me këtë detyrim që po i rëndon Kosovës. Po, ndonë se kjo është një marrëveshje që është bërë më herët edhe dihet që secila parti që vjen në pushtet duhet ta miratoj, gjithsesi a do ta dëmtonte secilën parti që do të ishte në pushtet në kohën kur do të bëj kjo? Po tash varet si do të jetë formula e ardhshme e pushtetit, kush do të jetë pushtet, edhe kush do të jetë në pushtet, nëse subjektet politike merren vesh që për ta tejkaluar pa zhurmë këtë detyrim, pasojat do të ishin më të vogla. Por nëse ndonjë parti e cila mbetet në opozitë tenton ta shfrytëzojë këtë si kauzë politike, po e zama ashtu sikur lëvizja vendosje, ne e dim kauzë kryesore politike i ka pasur këto marrëveshjet në Bruksel, të cilat madje i ka
ka përdorur atë retorik duke i akuzuar ish leadershipin politik se kanë bërë kompromise për ta shpëtuar veten në dëm të Kosovës. Por ne pam që edhe kompromise që i ka bërë qeveria, e cila është kurrë nuk janë më të lehta, madje ka elemente dhe më të rënda sa i përket marrëveshjeve me Serbinë, që po bashkësia e komunave. Nëse ndëgjoni me vëmendje dhe vetë zyrtarët e këtij pushteti ko pas kohë kanë thënë atëherë si do të mund të rikthehemi tek marrëveshja e vitit 2013, e ka thënë ish kryeparlamentari Konjuca dhe e ka thënë vetë, por jo në mënyrë eksplicite, e ka thënë vetë edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti, sepse Albin Kurti në Kuvendin e Kosovës fillimisht e ka mbrojtur draft statutin e asocionit të komunave të propozuar nga Brukseli, nuk ka kaluar shumë kohë, ka refuzuar të marrë përgjegjësitë për ta zbatuar atë me arsyetimin se ai nuk mund si ekzekutiv të krijoj entitete të tilla, por këtë mund ta bëjnë komunat. Por kjo është tekstualisht në marrëveshjen e vitit 2013, sepse në marrëveshjen e vitit 2013 thuhet që asociacioni i komunave me shumicë serbe krijohet sipas mënyrës se si është krijuar ky tjetri të gjitha komunave në Kosovë. Kështu që pa e pranuar hapura në mënyrë implicite e ka kërkuar shpëtimin, por atë që e ka pranuar vetë të diçka që deri dje e ka satanizuar dhe e ka përdorur si mjet për përfitime politike për të ardhur në pushtet. Megjithatë, nëse vazhdon edhe më tej ky ngërç politik në të cilin gjendemi aktualisht, si do ta ndikoj pastaj edhe dialogun me Serbinë? Dëgjoj, kjo jo vetëm dialogun që të ta ndikoj, do thotë për arsye sepse ne mund vënohemi edhe një vjet e sa do, mirë po ne do të ballafaqohemi përsëri me këto detyrime. Nuk ka shpëtim për këtyre detyrimeve, të cilat i përmenda që i kemi, është edhe pasoja tjera në aspektin ekonomik që thash që është pak më shqetësuese për mua, do të kur zëvendës kryeministri në detyrë shpreh në mënyrë me një gjuhë shumë indiferente ndaj humbjeve financiare të Kosovës sa i përket planit të rritjes ekonomike, ndërkohë tha ne me gjithë problemet që i kemi me legalitetin e me legitimitetin, nuk bën ta anashkalojmë marrjen pjesë në këtë dialog për shkak të përfitimeve të cilat mund t'i ketë Kosova, pa e bërë publike cilat janë ato përfitime. Ndërkohë në anën tjetër ne i kemi të ditura se cilat janë përfitimet ekonomike që mund t'i ketë Kosova, por i njëjti kishte thënë jo që buxheti i Kosovës është stabil dhe nuk kemi pse shqetësohemi edhe nëse nuk i marrim ato mjete. Po, Kasolli, të falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ishte kënaqësi për mua. Faleminderit shumë edhe një herë për kohën, ndërkaq shikues të dashur, nga këtu është koha të